Zotishala, përshëndetje. Duket se debatet nuk kanë të sosur në Kosovë, vendimi fundit i qeverisë Kurti, sa i domosdoshëm ishte në këtë moment, kur duket se i kanë betur dhe vetëm pak ditë në detyrë dhe do të jetë një tjetër qeveri që do të merret me dialogun me Serbinë? Duket se me masat e vënë nga qeveria e re zgjedhur me zgjedhjet e 6 shtetorit, duken se janë paksa të vënuara në aspektin se disa procese vetëm se kanë eskaluar, nëse mund të them kështu, dhe tani më kemi një dopsim jashtëzakonisht të madh të pozicionit të Kosovës ka shqisë Serbisë, dhe ky dopsim është duke reflektuar edhe në presionin që na vjen nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne me shpallin e pavarësisë të Kosovës me 17 shkurt 2008, të nesërmën është dashur që të vendosin masat e reciprocitetit. Me gjithatë, mendoj që qeveria Kurti ka bërë një punë të mirë që i ka vendosur këto masa, dhe në anën tjetër mendoj që përmes vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila ka vendosur që ta lejoj formimin e një qeverie tjetër, që sipas mendimit të pjesës dërmuese të qytetarëve të Kosovës është vendim antikushtetues. Mendoj që qeveria tash e re ka planifikuar që të heqë këto masa dhe të vazhdoj me mentalitetin e vjetër politik që është vazhdimi dialogut, që është pra interes strategjik i Serbisë që ajo të vazhdoj në mënyrë ansore që të lobojë për shënjën e Kosovës dhe vazhdimi degradimit të pozicionit të Kosovës edhe në përmes vazhdimit të keqeverisës në Kosovë, sepse pozicioni i Kosovës në raport ndërkombëtar është duke dhe është dobësuar pikërisht për shkak të keqeverisës në Kosovë. Në fakt, për shumë kënd, lëvizjet e fundit në raportet ndërkombëtare nga politikanët e Kosovës është konsideruar si një përplasje e brëndshme, se sa një qasje më e gjërë e dialogut me Serbinë. Kam parasysh deklaratat e presidentit Thaçi që përjashton si krye negociator Miroslav Lajçak i dërguar nga Bashkimi Evropian, apo dhe vetë Bashkimi Evropian duke zgjedhur rolin e Shteteve të Bashkuara në këtë proces, por nga ana tjetër edhe Zoti Kurti që kërkon një funksion më të madh të Bashkimit Evropian. Pra duket se përplasjet e brëndshme po reflektohen më së shumti edhe në zgjedhjen e partnerëve apo të negociatorëve me Beogradin, duke i lënë pak fushë të lirë dhe Beogradit të veprojë kundër Kosovës. Absolutisht, kjo çarje në politikën e mbrëmshme është duke shkaktuar jashtëzakonisht dëm të madh në pozicionin e Republikës së Kosovës karshi jo vetëm Serbisë, po edhe karshi ndërkombëtarëve. Kemi në Kosovë tani më një polarizim të shkajsëm në mes të asoj që e quajmë politikës së re, e cila politik mundohet që të fillojë reformat antikorrupsion dhe reformat që bëjnë të mundur rritjen e zhvillimit ekonomik në një rënë, dhe kemi në anën tjetër një politike vjetër e cila ka qeverisur që 20 vite dhe e cila është karakterizuar me format të ndryshme kleptokratike në një rënë dhe me dobësim të pozicionit të Kosovës karshi Serbisë në anën tjetër, dhe mendoj që kjo tani më është theksuar edhe më shumë gjatë kohës së pandemisë dhe vërehet që politika e vjetër që ka keqeverisur deri më tani është në panik, edhe pse gjykata kushtetuese ja u ka mbajtur anën, megjithatë ata janë jashtëzakonisht shqetësuar rreth rrezikimit të pozicionit të tyre politike, sepse tani më është e pamundur që të parandalohet, edhe pse e kanë bërë një gjë të tillë tani të kësaj politike të re, të cilën edhe Evropa e Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuara që ta kenë, sepse ata e dëshirojnë Kosovën si çdo vend tjetër të Ballkanit perëndimon shtetit të suksesshme që mund të ecin përpara me reforma të dura dhe të vështira, sepse është interes strategjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian që këto shtete të bashkohen në strukturat euroatlantike. Po, edhe një pyetje të fundit, krenar, sa i përket
Qeverisë së re, ne jemi në pritje të dërgimit të kërkesës për mbledhjen e kuvendit për qeverinë e re. Nga ana tjetër, lëvizja vetëvendosje ka nisur mbledhjen e firmave, një peticion për zgjedhje të parakoshme. Çfarë do të ndodhë në vijim? Dekreti presidentit thotë që është parë që në fillim që është dekret antikushtetues, edhe pa dhënë gjykata kushtetuese interpretimin e saj. Shumë njerëz këtu e vlerësojnë vendimin e gjykatës kushtetuese si antikushtetues për vetë faktin sepse bën shkelje të dyfisht të kushtetuesës. Në një rënon sepse nuk e dërgon vendin në zgjedhje, siç parashihet në kushtetutën tonë, sepse nuk ka asnjë nen i cili thot në kushtetutën tonë që pas kalimit të suksesshëm të mocionit të mosbesimit, vendi mund ta ketë një qeveri tjetër. Në një rënon dhe në anën tjetër sepse nuk i është konsumuar drejta nga partia fituese për ta njoftuar presidentin për mandatar. Pra kemi të bëjmë me shkelje të dyfisht të kushtetutës dhe qytetarët vetëm se e kanë ditur sepse një pjesë dërmuese e anëtarëve të gjykatës kushtetuese kanë shprehur prirje agitacioni politik kundrejt presidentit thashë dhe njerëzit nuk janë shumë të çuditë rreth këtij vendimi. Megjithatë ajo që ka pritur të ndodhë është se ka filluar të qarkulloj në mënyrë virtuale një peticion dhe në anën tjetër pritën të organizohen protesta, besoj që do të jenë protestat më të mëdha që nga koha e para periudhës çlirimit. Dhe paralelisht besoj që do të ketë edhe partia fituese do ta bëjë edhe një kërkesë në Komisionin e Venedikut dhe Komisioni i Venedikut mendoj nuk dua ta paraqykoj, por mendoj që do t'ja mbaj anën partisë fituese në këtë rast vetëvendosës, ashtu pra si parashihet në kushtetutë, dhe kjo edhe më shumë do ta energjizoj përpjekjen e qytetarëve për të shtyr institucionet që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Mirë, faleminderit shumë që ishe me ne sot, do të uroj një ditë të mbar. Ke shumë kënaqësi.